Dhuroj një libër për bibliotekën e Bujanovcit është nisma më e re ndërmarrë nga të rinjtë po gradecit. Kjo nisme nisi sipas kërkesës së kryetarit të komunës së Bujanovcit në vizitën e fundit në qytetin liqenor, i cili tregoi se shqiptarët në Serbi vuajnë mungesën e literaturës shqiptare. Kjo ide ka lindur në takimin që organizuar në fund të muajit mars, të gjithë kryetarët e bashkive të ose komunave si quhet në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, ku të ftuar ishin dhe kryetarët e komunave të Luginës së Preshevës. Dhe konkretisht kryetari i komunës Bujanovc, në fjalën e tij, shprehu me shumë dhimbje që biblioteka e këtij qyteti ka një mungesë librash, sidomos autorëve shqiptar, të cilët janë vërtet në një mungesë të theksuar dhe të rinjt dhe gjithë banorët e kësaj komune janë në kërkim të këtyre librave. Thirrja është përqafuar nga shumë të rinjt të qytetit, ku dy prej tyre janë fiksuar nga kamera Euronews Albania duke dhuruar libra për bashkëmoshatarët e tyre në Serbi. Do të gjova për nismën që ndërmori bashkia apo gradec, lidur me dhurimin e librave për bibliotekën e Bujanovcit në Luginën e Preshevës. Dhe marrëdhënia ime me librat ka qenë gjithmonë personale, e shenjtë dhe isha shumë e frymëzuar për të marrë pjesë në këtë nismë. Kam vendosur të dhuroj librin e Mitrush Kutelit, Shënime letrare, sepse mendoj se libri është arma më e fortë për të lidhur njerëzit, sidomos bashkëmbësit tan. Vendosa që të dhuroj një libër dhe shumë të tjerë nga literaturat që un kam në shtëpi, për arsye se u bëra pjesë e nismës që ka ndërmarrë institucioni bashkisë për sa i përket pasurimit të letërsisë apo të literaturave të Bujanovcit. Pasionin që kam për librin dhe duke ditur që ndoshta persona të tjerë nuk e kanë të njëjtën mundësi që kemi ne për të lexuar literaturën në gjuhën shqipe, do dhuroj një pjesë të librave të mi. Deri më tani janë mbledhur mbi 200 libra me autorë të ndryshëm shqiptar, të cilat më pas do të dërgohen drejt Luginës së Preshevës.